Dy prej banorëve që e kanë vijuar pas ditën e sotme me debate për plasje të forta, janë Liami dhe Juli, të cilët kanë degraduar në fjalor aspak etik dhe ofendime ndaj njëri tjetrin, teksa ndodheshin në kuzhinë nëpranë të banorëve të tjerë. Liami, i cili ishte duke debatuar me Julin, thotë: "Do të them çfarë të më doj qefi." Kjo fjalë ka marrë vëmendjen e aktorit, i cili është kthyer me tonë të larta ndonë se Liami u përpoq të ndryshonte kontekstin e fjalës që përdori. Debati mes banorëve ka vijuar me ofendime, mas po përpiqen të dy të kapin primin. Ndërkohë Juldeta ka reaguar ashpër ndaj produksionit të Big Brother VIP Albania, për shkak të mundësisë së dytë që i u dha Merton Mikiqit dhe i nisa gollit pasi u përjashtua një herë nga shtëpia. Pasi çifti dhe Ilacin u thyen rregullat e spektaklit, ku kjo e fundit i hodhi verë në kokë moderatorit, i cili u akuzua se e përndjekte vazhdimisht aktoren, vëllai i madh vendosi që t'i japë dhe një mundësi, duke mbyllur të tre në një dhomë të bardhë dhe duke lënë kështu në dorën e publikut fatin e tyre, pasi është ai që do të shpëtojë dy nga konkurrentët. Julia cilësoi si të padrejtë mundësinë e dytë që produksioni ju dha tre banorëve, sepse sipas tij duke qenë se përndjekja e supozuar e Meritonit vendoset nga gjykata, se duhet sërish publiku të vendosë për fatin e tij. Ata kanë shkelur rregullat, pastaj ajo përndjekja është vepër penale. Çfarë ka pun publiku të vendosë për një vepër penale, për një vepër që e vendos gjykata, tha Julia acaruar.